kishte për detyrë të mbikëqyrte procesin e numërimit të votave, por pas përfundimit të këtij procesi, FPK përfundoi nën prangat e policisë. Kjo e fundit dyshohet se kandidatëve për deputet në Malishev u ashtoi plot 1489 vota. Për këtë, ndaj saj dhe 7 komisionarëve tjerë, gjykata themelore e Gjakovës të njëjtën caktoi masën e paraburgimit prej 1 muaji. TVNJ ka siguruar kërkesën e prokurorisë themelore të Gjakovës për caktimin e masës së paraburgimit. Në të thuhet se FPK shtonte dhe ju heqte vota kandidatëve. Pas përfundimit të zgjedhjeve parlamentare të mbajtura me 28 dhjetor 2025 në bashkëkryerje, FPK në cilësinë e kryesuesës së Komisionit për numërimin e votave të kandidatëve për deputet në 5 komisione për numërimin e votave me autorizimet e marra nga KQZ, shton dhe heq votat e kandidatëve për deputet. Akuzat e njëjta po rëndojnë edhe për Epik H. Edhe ky sipas prokurorisë manipuloi me mbi 1000 vota. Shton dhe heq votat e kandidatëve për deputet në atë mënyrë që në qendrën komunale të numërimit dhe atë në vendvotimet 3001-4, 3005-2, 3009-1, 3016-2, 3020-2, 3029-1 ka keq përdorur 1098 vota duke ja shtuar kandidatëve për deputet, si dhe 832 vota duke ja hequr kandidatëve për deputet me të cilat veprime falsifikon votën apo rezultatet e zgjedhjeve. Sipas avokatit të njëri nga 8 të akuzuarit, pretendimet e prokurorisë janë të pabazuara dhe kanë mungesë provash. Nuk ka ofruar asnjë provë se bashkëkryer apo emrat personat që kanë kryer bashkëkryer këtë vepër penale. Faktikisht veç është vepra penale në bashkëkryer nga Neni 216 paragraf 2 lidhur me Nenin 31 të KPRK-s. Por çuditërisht prokuroria nuk e cek se kush janë ta persona që i mbrojtëri me ka kryer bashkëkryer. Megjithatë, Kola shton se klienti i tij ka pranuar se mund të ketë bërë lëshime teknike. Është e mundshme që gjatë vendosjes të rezultateve në webfaqe ka mujt me u përvjell gabime teknike, apo ka mujt mos më ndëgju mirë ku ja kanë referu rezultatin antarë tjerë. Po ashtu ka mujt më konë për shkak lodhjes, për shkak presionit që të kryhen ma shpejt batëri numërimi i votave. Domethënë, to kanë qenë në një gabim që ka mujt mu përvjell, por jo diçka qëllimshme, tendencioze. Gjatë ditës, prokuroria themelore e Prizrenit njoftoi se ka zgjeruar hetimet lidhur me grupin e dytë të dyshuarve, ku të njëjtën edhe 5 persona tjerë u ndaluan për 48 orë.